Pare se të filloj me videon, do juftoj e të abonoshit në kanalin ton, thënje për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë një uftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Habit mjeku Këto janë erzat që luftoj në parazitët e zorve më shpejt se medikamentet. Parazitët janë organizma që jetoj në kuris të një organit tjetër. Ato vinë në forma dhe në malësitë ndryshme dhe mund të shkartoj në problemet të shumë të shëndecore, kur nuk trajtohen në kohë. Disa konsumojnë ushqime duke u lënë në tur i tur dhe pa aftësinë për të fituar pesh. Të tjerë organizma ushqehen edhe me qelizat e kuqe të gjakut dhe mund të shkaktojnë në anemi. Disa hedhin vezë dhe shkaktojnë kruajtje nervozizëm dhe pa pagjumsi. Parazitët mund të jetojnë në gjithashtu në organizmin e njerëzit për vite pa shkaktuar simptoma. Kur këto të fundit shfaqen, përfshinë shenjat si dhimbje barku, diare, të përzira, të vjeda, gazra dhe fryrje barku, dhimbje stomaku ose lodhje, humbje peshe e të tjera. Parazitët e brënd që mund të shkaktojnë o problemet të shumë të shëndecore dhe konsum i erzave është nga mënyra naturale për të forcuar imunitetin dhe florën bakteriale dhe për të trajtuar parazitët e zorve, citon David Wolf. Në këtë listë do të paraqesim ushimet më të mira që ndihmojnë në, në neutralizimin e problemeve antibakteriale dhe parazitve në zorëtuaja, dhe i së të shkoni e këmiku për të marrë tretimet e dura. Karafili ka vetit të fuqishme antibakteriale, antivirale dhe antifungale. Vaj esenciali karafilit vritë parazitët e brëndshëm duke shkaktuar vezët, që krimbat vendosin në traktin e zorëve, citon David Wolf. është e vetëmja barishte që mund të shkaktoj edhe shkatrimin plotësisht të vezëve të parazitve. Por kara filit, dhe qka në ndihme do ju vje dhe përdorim jërëzës të trumzës. Trumëza zion sistemi natural mbrojtës në trup duke pengua rritjen e parazitve, dhe pron duke shkatëruar mikroorganizmat të dëmshëm të zorve. Trumëza është një antibakterial natural që pengon rritje në rritjen e bakterjeve në trup. Hudra Hudra mund të bëjmë rekullin kur vjen punat e parazitën në sajtë enzimave të fuqishme antifungale është në gjëndje të shkatroj mikroorganizmat të rezikshëm dhe të stimule e eliminimin e metaleve të rënda në dru. Vaj i rigonit Vaj i rigonit është i pasur me antioksidant që parandalojnë dëmtimin nga radikale të lira. është antiparazitar, antifungal, alternative mirë kundur problemeve bakteriale për të lehtësuar gështu problemet parazitare. Prania e parazitve në trup mund të shkaktoj infekcione që ditën e partë dhe mund të kthejë në një sëmundje të rëndë. Madje mund të jetë serioze për organizmi. Përveç medikamenteve ka dhe mënyra për të luftuar atë në rrugë naturale. Përdorimi këture erzave dhe bimve me të cilat du të, të flasim në të video është i rëndësishëm shëmë dhe shëqërojt me një regjim urshimor të balancuar dhe mund të eliminojë përtesisht problemet të aja parazitale. Udhra e freskët është një mënyrë efektive që mund të ndihmoj kundur problemeve të parazitve. Pudra mund të konsiderohet si një produkt i zakonshëm në kuzhinë, por ka aftësinë e pabesueshme për të luftuar parazitët dhe rindet brenda trupit tuaj. Kjo bimë që në shpëton edhe nga mënyra e konsumimit, nga 60 tipe të bakterjeve që ndodhen në trup, ajo mund të detoksifikoj dhe të largoj toksinat e pa dëshiruara. Hudra mund të integrohet me lektësi në vakët ditore dhe të konsumohet të gjallë në salata në supa në gatime me mish e të tjera. Bima e karafilit përmban eugenol, tanin dhe element të cilët konsiderohen se antimikrobal dhe janë në gjëndit të vrasin mikrobet që jetojnë në rrugët e gjakut, si tonel thlaj. Komponentët e karafilit janë në gjëndit të luftojnë parazitët së bashku me vezët e tyre nga trupi. Karafili është të për të luftuar së mundit të ndryshme dhe jep efekte mjaftë mira në imunitetin tuaj. Farat e kastravecit Krimbat e zorve mund të eliminohen nga trupi juaj me ndihmën e farave të kastravecit. Ju do të duhet të këtheni ato në plur për para si të përdoni për një trajtim për krimbat e bezdisëm që jetoj në aparatin të uaj tretës. Përdoni një lukë fara të kastravecit të bëra pudrë gjdo din, mund t'ja ani si që janë ose t'i shtoni edhe në smuthi. Farat e gjallat të kungullit ka në të tjera vlera efektive kundur këtyre problemeve parazitalet. Një tjetër bimë që mund të vrasë para në trupin tuaj janë në farat e kungulli. Ato ju shpëtojnë nga vezet e para për shkak të përmbajtjes të ndyrnave naturale që janë toksike për vezet. Kur krimba të pranishëm në to, bie në kontakt dhe tit antiparazitare të sajvë paralizojnë në krimba që jetojnë në muret e zorve. Grini disa fara kungullë dhe ishtoni në salata ose në smoothie, do ju duen të pak të njësëm kupe për një efekt më të plotë. Gjengjefili. Kjo bime veçant mund të përmirsoj tretjen qarkullimin e gjaku dhe gjithashtu mund të përdorni për të trajtuar të vjellat gazrat të shkaktuar nga parazitet. Ngrënja e gjengjefilit mund të abëj sistemin tretës të funksionoj më mirë duke vrarë parazitet dhe bakterjet që mund tjetojnë në brëndësit të trupit tuaj. Krimbat e zorve janë në parazitet të vejgjel që jetojnë në zorë dhe në disa kafsh mund të trasmetojnë e njeriut kafshët mund të infektohen me këtë parazit ndërsa kullosin në livadhe ose pinë ujë të kontaminuar. Ngrënia e mishit të pagatuar mirë nga kafshët e infektuara është shkaku kryesor i zhvillimit të infeksioneve të krimbave të zorrëve tek njerëzit. Edhe pse ato zakonisht shkaktojnë pak simptoma, mund të trajtohen lehtësisht, dhe ka raste ku mund të shkaktojnë edhe probleme serioze, kërcënuese për jetën. Prandaj është e rëndësishme të dini simptomat e kësa i sëmundje dhe si të mëroni vetën dhe familjen. Gjashtë të loje krim mund të efektojnë një një Ato zakonisht identifikohen si pas kafshës nga të cilat përapen, për shumbull, ta enja nga mishi lopës, ta solium nga mishi derit dhe element të tjerë që mund të vina dhe nga peshku. Krimat e zorve kanë një cikëll jetese me tre faza në vezë në larva dhe në fazën ku krimbat mund të prodhojnë në më shumë vezë. Duke që nëse larvat mund të hyjnë në muskujt të infektuar, mund të prekjen edhe nga kjo infekcion, kur një mishë të pagatuar nga një kafse infektuar. Dohët që të infektojnë nga këto krimba edhe kur ushqimet pregatiten në një mënyrë naturale. Duke që nëse vezet e krimave kalojnë në përmjet jashqitjes, një person që nuk i ilan mirë duar dhe më pas pregatit të ushqimin, mund të konsumojë këto të fundit dhe të ndikojnë gjithashtu në shëndetin të uajt të përgjithshëm. Simptomat e krimbave të zorve mund të jenë të ndryshme. Krimbat e zorve mund të shkaktojnë simptomat si që janë. Të përzjera dobësi, bësi diare dhe barku, munges oreksi, lodhje, rënje në pesh, munges vitaminash dhe mineralesh. Ka raste kur ato nuk shkaktojnë asë një simptom. shenja e vetë me mund të jenë në disa shirit të vejgjel një ashtjitje. Me raste më të rralla, krimat e zorve mund të shkaktojnë në ndërlikime dhe në të rënda, si që janë në blokime të zorve. Nëse larva kalon zorën, mund të shkoj edhe në pjesë të tjera të trupi dhe të shkaktoj dëmtime të mëlqiz, të syve të zemrës të trurit. Do infekcione mund të i rejtojnë dhe të rezikojnë jetën tuaj. Nëse dyshoni se keni krimat e zorve, të zorve, duhet të vizitojni tek një mjekë a i mund të kërkoj të bëni një analist të ashqitjes për të identifikuar lojën e krimbit. Në raste më të rralla, mjeku mund të përdoru testa imazherike si më dhe cëtë për të kontroluar për dëmtimin e jashtëm të traktit digjesiv. Lojet dhe kozgjatja e trajtimit varet nga loj i krimbit që keni. Krimat e zorve zakonisht trajtojnë me një ilat që që meret nga goja. Ilat që mi përdoru në këto rast janë ato të cilat janë antiparazitare ju mund të ulni rrezikun e infektimit të krimbave të zorrëve duke i larë mirë duart para dhe pasi të përdorni tualetin dhe duke ndjekur këto këshilla dhe do të siguroni gjithashtu edhe një ushqyerje të mirë. Shmangni mishin dhe peshkun e pagatuar. E gatuani mirë mishin në temperaturë të lartë. I lani duart me sapun para se të përgatisni ushqim ose pasi hani ose para se të shkoni dhe pasi dilni nga tualeti. Në këtë mënyrë do ta keni më të lehtë të timbani shëndetit tuaj formën e duhur. Parazitet e zorëve ose si një në gjumë populore, krimba dhe barkut, janë një nga infekcionet më të shpeshta që mund të paraqiten të shdo kush. Krimbat janë në parazitet të bardhe dhe të vejgjil që infektojnë organizmin e të rësi. Ato mund të arinë një centimeter në rastet më të keqia. Prandaj ndaj të regoni më shumë kujdes me gjëndjen të uaj shëndetsore. Vëmëndje. Informacione në këtë video ka në përqedhim që të plotësojnë, të mos së zëvëndësoj në këshilan nga mjeku juaj, ose ofru e si i kujdesit tuaj uaj shëndetsor. Në nuk ka në përqedhim që të mbuloj të gjitha përdorimet e mundshme, masat para prake ndërve primet, ose efektet e tyre negative në shëndet. Pas i ta dëgjonit këtë video, do juftoja të i bënit like, dhe të ashpërdanit atë në profilin të uaj në mënyrë që të informohen dhe miqë të tuk.